Pas ankesës së disa familjeve në nevojë që rrezikojnë të dalin nga banesat për shkak të mospagesës së kësteve mujore ndaj entit të banesave, janë vizituar nga përfaqsues të avokatit të popullit. Sipas këtyre të fundit, çdo familje që gëzon statusin e të pastreve ka të drejtën e strehimit nga shteti dhe në rastin konkret për këto familje që nuk kanë paguar detyrimet, duhet të bëhen lëshime. Strehimi duhet parë si një pjesë integrale të drejtave ekonomike, sociale dhe kulturore të qytetarëve. Dhe për më tepër kur bëhet fjalë për grupe të cënueshme, siç janë ata që sot gëzojnë statusin e pastrehit, këto lloj familjesh, për sa kohë që janë grupe të cënueshme, kanë në përbërje të tyre ndoshta fëmijë të smur. Përfaqësuesit e avokatit të popullit janë takuar më pas me nënkryetaren e bashkisë së Korçës për të mundësuar zbutjen e kushteve për këto familje, qoftë me uljen e këstit mujor apo rritjen e viteve të pagesës, por nuk u arrit marrveshja. Duhet me do e mos që banorët të mos nxiren nga shtëpia pa u gjetur një vend strehim alternativ. Kur flasim për vend strehim alternativ, ne kuptojmë që është një e drejtë themelore dhe duhet që shteti në mënyrë absolute t'u asiguroj familjet të cilët do të ngelen pa një streh, do të jenë kondigjen më pas i veprimeve ndoshta kriminale, i abuzimit të fëmijëve etj. Në këtë pallat në periferi të Korçës janë rreth 18 familje që nuk kanë paguar këstet mujore për 105 mijë lekësh për vite me radhë, ndërsa 4 prej tyre janë në fazë terminale për t'u nxjerr, pasi gjykata ka vendosur formën e prerë për lirimin e banesave.